Donald Trump dhuron spektakël gjatë fushatës. Si një showman i vërtet, republikani shfrytëzoi hapin falës të Joe Biden me deklaratën e tij, që mbështetësit e Trump janë plera, duke u përjetësuar në kabina në një kamioni mbeturinash me sloganin e tij të fushatës në një aeroport në Wisconsin. Ai hoqi xhaketën për të veshur jelekun e punonjësve të shërbimit të pastrimit, ndërsa ju përgjigj pyetjeve të gazetarve. 250 milion njerëz nuk janë plera. Mund t'ju tregoj se kush janë mbeturinat e vërteta, por ne nuk do ta bëjmë këtë. Polemika filloi gjatë fundjavës kur një komedian në tubimin e Trumpit në New York e quaj ti Porto Rikon një ishull plerash, duke e dhënë fushatën republikane në një pozitë të vështirë. Megjithatë, gafa e Bidenit më pas i dha ish presidentit një mundësi për të luajtur viktimën, pavarësisht se shtupia bardh sqaroi se presidenti nuk po synonte që të ofendonte miliona amerikan. Në këtë atmosferë të ndezur, ku kanë mbetur vetëm pak ditë nga 5 nëntori zgjedhjeve presidenciale, Kamala Harris dhe Donald Trump mbajtën tubime elektorale në shtetin kyç të Wisconsin. Dëshiroj që ta nis fjalimin tim duke thënë se 250 milion amerikan nuk janë plera. Këtë javë Kamala ka krahasuar kundërshtarët e saj politik me vrasësit masiv, më të këqin në histori. Kamala dhe Joe Biden a quajtën ne, madje dhe mbështetësit e tyre plera. Mund t'ju them se jemi zemra dhe shpirti i Amerikës. Ju e keni ndërtuar këtë vend. Në vitet e kaluara Kamala dhe partia e saj na kanë quajtur racist, fanatik, fashist të mjerueshëm, të pandrejshëm nazist dhe më quajtën Hitler. Ata ju ngacmuan, na kanë demonizuar. Në anën tjetër, Demokratia Harris u përqendrua në thirrjen për qytetarët që të votojnë dhe në sulmet ndaj rivalit. Me dim se kush është Donald Trump, nuk është dikush që mendon se si ta bëj jetën tuaj më të mirë. Është një person i paqëndrueshëm, i obsesionuar me akmarrjen, i konsumuar me ankesa dhe po kërkon pushtet të pakontrolluar. Nëse zgjidhet, gjë e cila nuk do të ndodh, ai do të hynë në shtëpinë e bardhë me një listë me armiq. Sipas sondazheve të fundit, mes Harris dhe Trump ka një baraspesh, por në shtetet kyçe, republikani ka një epërsi të lehtë në pjesën më të madhe prej tyre.